Dëmtimi jo gjaqeve është shndëruar në një zjarr masiv në këtë pallat 5-katësh në Pogradec pas ditën e sështunës. Janë përfshirë nga flakët dy katet e një pallati në afërsi të kishës së qytetit. Një nga katet e pallatit është shtesë dhe i ndërtuar vetëm vitet e fundit. Nga flakët janë shkrumbuar plotësisht dy katet duke shkaktuar dëme të mëdha materiale, por fatmirësisht jo dëme në njerëz. Pas njoftimit, policia ka shkuar më njëherë në vendin e ngjarjes duke bërë të mundur evakuimin e banorëve të këtij objekti. Të shokuarët ata tregojnë për situatën që u krijua nga zjarri që u shkrumboi apartamentet. Edhe ne vesh dini mazgje. Na vjen policia. Dilni jashtë sot. Po shën dalin jashtë ashtu. Ka në zjarri ta. Po ne s'kemi zjarr këtu tashu. Po vjen që ande ju zjarri ta dhe po ju po vjen këti nga juve. Dilni jashtë, dilni jashtë. Ti shem la kur ikni nga për jashtë, jam në lebitka me këto rrobat e botës. U përvoluan fare. Dinë se çam, ja, kati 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 vjes. Plotësisht. Me plaçka me tëra që janë brenda ndik. 45 me rroba, me plaçka, me dokumenta të shtëpive, me para, me tëra që kishim. Banorët thonë se zjarfikset ishin në vështirësi për mungesë të pajisjeve. Zjarfiksi të hardhën, kur zjarri kishë përvëlluar. Kishte ujë zjarfikset që të pasuan të zjarrin? Nuk kishin ujë zjarfikset. Ikë të kënde mbushte, ashtu ikë të njëra, ikë të mbushte, ikë të njëra, ikë të njëra. Ndërsa në kryetari bashkis, Pogradec, deklaron se thirën për ndime dhe mjetet të tjera zjarfikse nga qytetet fqinje. Kanerë nuk kemi kërkuar ndim dhe janë përgjigjur dhe shërbime zjarfikës qytetet e fqinjë të Prensit, të Maliqit, të Korçës. Si pas Paskalino Ziko, nuk ka ende një bilancë për dëmet e shkaktuara nga zjarri, por a i siguron se për banorët që mbetën jashtë, bashkia do të mundësoj strehim. Kemi marrë masat dhe kemi kryuar kushte për akomodimin atyre që ka nevojë, dhe me njëherë do të vazhdojmë me të gjitha procedurat e tjera për të evidentuar dëmet dhe për të marrë masat e nevojshme për të gjitha familjet. Nga zjarri në ndërtesën 5-katëshe, 12 apartamente u dogjën plotësisht, ndërsa ngelën në qiell të hapur 6 familje. Në tentativë për të shuar flakët, u dëmtua letë edhe një prej punonjësve të shërbimit zjarfikës.